për të mësuar tani më tepër rreth procesit të sotëm të zgjedhjeve në Tuzë, ku premtimisht ka nisur votimi, kam një ide të drejtë për drejtë përmes Skype-it, zoti Nikol Camaj, kryetari i Lidhjes Demokratike Shqiptare, pjesë e koalicionit Forumi Shqiptar. Zoti Camaj, ju përshëndes, ju falenderoj që na bashkoni. Përshëndetje edhe për ju në studio dhe për gjithë shikuesit të televizionit tuaj. Zoti Camaj, si ka nisur procesi dhe sa partia në garë për zgjedhjet vendore? Qytetarët janë kaq shfrytzojnë një ditë mrekullueshme për të dalur në zgjedhje sot, prandaj edhe numri i atyre që kanë dalur deri në ora 14 është afër 50%. Garojnë, do thotë, katër koalicione, tri parti. Koalicioni më i madh favorit i kryesor të zgjedhjeve natyrisht është Forumi Shqiptar, në të cilin janë bashkuar shumica e subjekteve politike shqiptare, donse kemi një subjekt i cili ka shkuar me partinë e Milo Djukanovićit në koalicion dhe me partinë Bosnjake dhe dy partitë të vogla apo dek të partive nga Ulqini, domethënë dega e Partisë Demokratike dhe e Forcës, të cilët kanë formuar një listë e cila thëmë të drejtën, si kur ka dalë në zgjedhje për të prishur të kur logarit me qenës, edhe për të dëshmuar se shqiptarët janë nuk u bashkuar. Në fakt, shqiptarët, partitë më serioze, janë të bashkuar për Forumin Shqiptar dhe këtë e ka njohur shqiptarët më shumicë. Ku shpritet që tjetë më e favorizuar në këtë proces? Po shikoni, jemi mes të bindur se Forumin Shqiptar, falë, 4 viteve fushat, e jo një java po dy para zgjedhjeve, ne ishim 4 vite në fushat, të punuam dhe dëshmuam se dim të qeverisim, dim të drejtojmë vendin, por të përkrahur dhe nga diaspora e cila është përgjegjur thirrjesor me shumicë, asnjëherë më tepër s'ka pas pra nga diaspora, si nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Evropë, nga Evropa që kanë ardhur për ta mbështetur. Kështu që mendojmë dhe shpresojmë, apo më mirë të mbesojmë se Forumi Shqiptar do të jetë fitues i bindshëm i këtyre zgjedhjeve. Tuzi mbizotrohet nga shumicë shqiptare. Si shihen për këtë qytet këto zgjedhje? Çfarë mesazhe dërgojnë këto zgjedhje, po themi? Për ne ka të rëndësi që Tuzi me diku 70% shqiptar të administrohet nga partitë politike shqiptare, të cilat janë partneret e pushtetit ku duhet, por është e nevojshme që Tuzi ta qeverisin ata që mendojnë shqip, që ndjerin mendime shqip, që kanë lidhje me këtë vend. Vetëm duhet të vlerësoj se edhe partitë tjera, pjesa më e madhe janë qytetarë të këtij vendit, të lindur të rritur këtu, po lidhja e tyre edhe me partinë në pushtet, edhe me partinë bosnjake, sidomos sikur vjen në pyetje çështja e identitetit, edhe pse ata janë shumicë shqiptare në marrëveshje që kanë bërë ndërkohë, parashihet që kryetari i parlamentit nesër të jetë nga partia bosnjake, çka do thotë nuk do të qeverisej, nuk do të administrohej gjurshi, çka do thotë parlamenti i Tuzit nuk do të drejtohej gjurshive. Pra, përposa kanë ndosë këtë zgjedhje për hir të zhvillimit të malësisë, për hir të zhvillimit të vendit, këto kanë për ne kanë tre rëndësi edhe për ruajtjen e identitetit kombëtar. Ju e cekët pak sa, zoti Camaj, po do doja qëndroja edhe pak më gjatë këtu. Cila është fryma mes forcave politike në Tuzë dhe Forumi Shqiptar, nga kush përfaqësohet dhe sa janë shanset për një fitore? Po, ju thashë, në Forumi Shqiptar janë partitë më serioze shqiptare në Malin e Si. Është alternativa shqiptare, si forca numër një këtë në Malësit, që ka nga rallët e cilës kemi lëkëtarën e komunës, zote Nik Gjeloshaj, është Lidhja Demokratike Shqiptare, kryetarit e cilës jam unë dhe shti parti kështu për të respektuar me qëtë se ka votuazit e vetë në gjithë trevën shqiptare. Kemi Unionin Nacional Shqiptar të drejtuar nga ish deputeti, ish ministri, ish ambasadori për Adinosha, që edhe kjo emër dhe kështë, dhe më thonë, subjekt garanton se sjell vota, se sjell rezultat pozitiv, dhe në është bashkangjitur edhe dega e Lidhjes Demokratike në Maltëzi, partia e parë e dikushme e zotit Mehmet Bardhi, që ka një degë që po thuaj se ishte në gjumë në dy palë zgjedhjet e fundit, këto zgjedhje u aktivizua paksa dhe ne ofruam, sepse ishte më së nevojshme që edhe një subjekti i cili i ka vend themelet e shumë partijaksi si të shqiptarë në Maltëzi të bëhet vendi në koalicionin e gjerë shqiptarë. Dhe këta emra, këto parti dhe punë e tyre, dhe së mos punët gjatë 4 viteve të kaluara të forumit që ka administruar Tuzin, premtonë se ne nuk kemi konkurencë, faktikisht do të dalin fituesit e këtë lezionit. Dhe Camaj, ju falenderoj shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë me MTN dhe në këtë piku jemi uroj që zgjedhjet të shkojnë mbarë deri në orën 19:00. Faleminderit. Faleminderit shumë.